Hey njerës, që ka e Magoni, edhe mirë të ardhën me një video të re që është Berit Mitrovicës. Bashk me Nurin, vikendin e kalum, jena bo bashk edhe kena dojnë Berit Mitrovicës për me bo vlog edhe me pa jo ma mirë se qësh do këtë veri Mitrovicës. Me pa, sa ka ligjë në veri, a ka rend Kosovës në veri, edhe a mund është me bo sene ilegale në veri që me kushtetut Kosovës jenë dalume, mirë po në verit Kosovës, a mund të një me i bo a jo, keni me pa ma letë në këtë vlog prej një personi që jeton vetë në veri. Pse që para se me vazhdu, mos harroni like dhe subscribe kanalin, edhe gjithashtu e Nuri ka bërë gjithashtu një vlog shumë mirë në veri që mund me pa linkun në description, kështu që shkoni edhe te kanali e Nurit. Kështu që, vazhdojna me video pa vazhdu ma shumë. Okej, që gujena këtu me Nurin, e Nuri ka mirë në vetë, dy perspektiva ndryshme. Edhe jena që tash të ura kryesore në Mitrovicë, edhe e Nuri ku më konë Prishtinalia i parë që ka me kallu në veri. U shkojna në veri? Unë ku më kallu, ma jelë mëre. Ke kallua? Fu. Okej, u preshtë, do me dhonë surpriza. Kena me dojnë veri edhe peçlirojna, peçlirojna vendin? Fu. Peçlirojnë, sër. Jena do me dhonë të shkojnë veri, kena me bojgjerime, emision edhe përdua edhe pak edhe mi au tregu verion e Mitrovicës, që që hajdeni me mu veri Mitrovicës bashkë me Agonin dhe bashkë me Enurin. Shkojna. Okej, Enuri është në verit Mitrovicës, shtash? Edhe na t'ja u tregoj disa vene. Për shambull, qëto është një memorial sërb, që është me të vrant prej bombardimeve të natës, edhe prej grupit terrorist UÇK-s. Shtë që, veç dhe shtë amjo kalzu që të zenë. Edhe me shumë flamura, e zenë ndryshme, vete një qëfar flamura janë. Shtë që, që e rrugë që atje qënë të tri soliterat, edhe qënë mësu e dollë nëse vazhdo në drejt, edhe të liqeni ku kema erët. Okej, jo në vëllën qëfë në shku të ajo buri atë nga. Po, ajo rruga nena të qëmë për në bështinja qëka, edhe kjo kënena është sheshin veri, edhe tash përshkojnë atë burja të monumenti i minatorve. Shtë që përshkojnë atë monument, që vaf flamura ndryshëm, e jësene, ja. Interesant, që kështë ura kryesore, edhe tash si me ardhë në shtetë tjetër. Si me ardhë në shtetë tjetër. Veç të theksej që apë thëmë. Sen që më në mas shumë një përshqybje për verion janë tabelat Kosovska Mitrovica, gjua, dinart, flamura, ane në gjithë shka është këtë tjetër. Gjithë shka është si më smukon Kosovë, që që veç info mi au jetë. Glusull e vlerë me cekë për shkak punës flamura, veç ka shumë flamura këtë, e kanë qitë edhe një flamur të malë në qender të verijot Mitrovicës, të sheshe të Car Lazarit, të saduja Car Lazarit, edhe të e jenë ma shumë një farë facts on the ground, jo fakten, letra që Kosova është e pavarën sovranet prej verijot dhe njëg, të e jenë një faktin tokë që nuk është që e jona. Për shak se ka flamura, gju, ka tabela, ka në dinar, e jo euro, gjithë shka këtë tjetër. Që që veç me au jetë një cekë, qëto një qka in the ground, të veni. Ale, që përshinë në dërtime të klota që të të botën tonë. Okej, për të mirë të ligjit Kosovës, do kere kanë stikera në to, a man që bon ligjë për ata që i kalojnë kufinin, me pa stikera. Se shumë vinë qëto prej Kragujevcit, prej Beogradit, ose prej Novi Pazarit e prej veneve ndryshme që janë afer kufinin me Kosovën, kështë që i qesin stikerat në për kere. A ma qërë është përshamë që kjo? Që kjo është tabel Kosovska Mitrovica, për e Mitrovicës, për kjo garantu stanë në për Serbia, në për Kosovë, për që ato ka stikera. Qa bëhet me t'një këgjeli? Nuk e di veç. Ej, qa për në këshini? Hypi. Hypi? Hypi. Që ve ki pullë mëre? Gjegi. Ej. E upe mundësin. Ej. Ta që jena të u kësy edhe që ka e kena këto Eldoradon. A përshë Eldoradoja asë në veri nuk në alem vetë. Eldoradon. Nice! A përshë Eldoradon është i Mitrovicës. Berate është i Mitrovicës. Me Eldoradon. It's my love nishim. Që ka e kena këto në veri që ka është Car Lazari, sheshi Mitrovicës edhe qëtonë e këmë jetu. Që kjo është vajnë ku këmë jetuane si vogët 3 vjetë drejnë luftën e Kosovës e këmë kalu qëto
Deri sa mas një po përzumja e shqiptarve prej veriut edhe më nuk mujt me jetu këtë, me jetu një gënë verije në përvendet ndryshme me qira, qëshje, këtë vend është këgja i veçan për mu. Verir Mitrovicës është këgja i veçan. Shumicën e jetës ta me këmë kalun verir Mitrovicës. Qëshje. Dota, policia më rapa me e që janë uniform të shtetit Kosovës. Janë më rapa të Kosovës, po është që gjua, sa pa flasin, është sërmështë. Jemi teknikisht në Kosovë, jemi në hartën e Kosovës, në brenda të Kosovës, për që flamurat janë herejt. Janë flamurat cilët për këshpër neve nuk i danë. Qëtash e nuri për paketohet, edhe one jëmë gati, edhe qëtash kena me shku me një bastore. Bastore në Kosovë. Edhe qëkështu të regu ma erët, edhe pse jena në Kosovë kështu me letra, nuk jena në Kosovë në tokë. Përshak se po, flamura, valuta, edhe plus ligji Kosovës nuk respektohet këto qashtu që është dorë. Me legjë e dini është ndalume me lojnërat e fatit, bigjozë është krejti ndalume, të mirë po, ka bastore këto që egzistojnë. One dinja që është, është ofër neve, që po paketohet e nuri, edhe one jëmë gati edhe po hina në mënyrë të më shëft, me gjiru edhe me e bo një... Okay. Qëra, dhe në, ma shumë se një shumë plak, s'na janë. Po, që e bëra kabull. Kabull, një shumë plak kabull është, plesu dhe kena një video, plesu dhe një gazetari investigative është kjo. Investiguse. Investiguse. Hetu e si. Në po, rrëm. Gazetari i hullumtuese. Qëtë që, përshkone që tash edhe të ju të regoj që ato. Po më duke të veta si jeta gjara. Jeta në Kosovë, agoni në Kosovë. Të rrëm. Okej, okay, shkone me që ato, kine me po që tash gjerime të më shefta që kina me i bo, sa ashe qare që kina me ndirë kamera me i qëtë. Qëna kërës të janë, duan me vetë në qëtë. Hajde, hajde, shkone. Komane. Okej, vetë sa e lytën bastore. Kena bo diçka haram, je, nuk lyt bëjgjëzën. Në Ramazan. Edhe plus një të në ko, kena të bo diçka li legale, se është e ndalume me kushtetut Kosovës me lyt bastore, lojna fatit. Qëtë që kjo është veç për arsye investigime, hetuesie. Kështu që para mene ishtë tash, ishtë kur në analin, në athirin policia e Kosovës, kur e shojnë që të vedo, o mundin me nga të regu venin me qim del. Jo në zi sen, a din ti nga i sen? Po. Dina? Okej, që me jëgëm këtu tiketën që e lejtëm, veç a kumë fut, kejtë senet që a i kumë lujnë në konë veç e fut nëm, kështu që u konë, kështu duardi me Dortmundin e kumë lujtë dësh, okay. Newcastle me Wolverhamptonin e kumë lujtë nesh, okay. Sevillën me Granadën për njëshë nesh, Lorient me Saint Etienne e kumë lujtë X, edhe një fal Arau me Winterthur e kumë lujtë nesh, që i kumë shti 600 dinar ose 5 euro, edhe në total muna me i fitu 35.500 dinar, që so, nëse i pjestojna me 120, 3.500, jo, edhe bonus kom, 39.000 dinar. 120. 325 euro më i me fituane. Not bad. Nuk e cash hish. Okay. Po nuk po manin edhe nëse nuk i vitojnë se është për arsye vitelës. Ok, është 122.000, një në i kom. Pjesë tu për 120, po? Po. 1.000 euro më në shvi vitu. Ishtë hama fitan. Po ne kom rëziku shumë, dhe më tanë. Sevilla Granada e kom buon nështë 3 plus. Po. Newcastle Wolverhampton e kom buon nështë 2 plus. Tani Lorient me Sanetin e kom buon gol 3 plus. Arau Winterthur e kom buon X, që e pat kuotën 3.7, që s'ka shantë me mbëllë X, po si dhjetë. Si dhjetë. Edhe është të gardë do të mundë e kom buon 2, 3 plus.
kalujt, kogja rëzikim, po 1000 euro, me 5 euro i kena shti, 1000 euro me i ditu. Po, yeah, kena bo diçka ilegale për video, kena lu pastoren në Kosovë, në verit Mitrovicës. Content, content, mujën e Ramazanit, bravo. Later. Që qëto të nëjë të e këshu lojnë, apo në zona i sena jo. Okej, jëmë kry lojtë edhe këtojnë rezultatet, Newcastle Wolvesat jëmë kry 1-0, Lorient me Saint-Étienne 6-2, Benjo me kam ujtë Lorient, Stuttgarti me Dortmundin 0-2, ka vitu 2-0 Dortmundi, Sevilla me Granadën 4-2, edhe kjo kësha Benjëm, edhe Arau me Winterthurin 0-3. Edhe, qka kina po na me tiketa? Do me thonë, one i kom zonë veç 2, i kom zonë veç Newcastle-in, edhe veç Dortmundin, tri tjerat më kanë qitë, edhe më ka qitë edhe Sevilla Granada, një prej njëshin nesh, përshek se pjesë e paru kry një, nuk dojt prej njëshin nesh, po kry prej x-in nesh, edhe më ka qitë që e loj, ndërsa njejt edhe e nuri, veç 2 i kanë zonë, tri tjera e kanë qitë, që do me thonë të dytë në kanë qitë të ketat, edhe nuk kena fitu kërë gjë. Po kjo video nuk u konë për me fitu bastore a diqka, kjo video u konë me tregu që është veriu i Mitrovicës, që është veriu i Kosovës, edhe a ka legjë në Kosovë, a ka legjë si do mos në verit Mitrovicës, edhe që është për eshin edhe vetë jo, jo nuk ka. Kështë që, Albin Gurti, edhe Vjosa Osmani, nëse për eshin i këtë video, atëre që ku keni një dëshmit pasër për sundimin e ligjit dhe kushtetutës së Kosovës me sovranitetin e Kosovës në veri. Është zero. Hajnderi që e pot edhe mos harroni like nësi ju ka pëlqyer videoja edhe subscribe se kjo video është kogja speciali kështu që du sa ma shumë like-a edhe shime me video tja. Peace out. Hajnë nga shi Mitrovic. Peace.